Ju përshëndesin të nderuar televizionistë, si zakonisht së bashku në edicionin informativ në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion. Kanë vazhduar edhe këto ditë punimet në rrugën e flamurit për ta sjellë atë në një performancë të re. Gjatë gërmimeve është hasur në një fragment muri të periudhës romake. Në rrugën e flamurit po vazhdojnë punimet për rivlerësimin dhe sjellje në një performancë të re të kësaj rruge. Investimi po kryhet në segmentin rrugor që prej degëzimit në qendrën e qytetit, pranë Shatërvanit, deri në pikën e furnizimit me karburant. Drejtori i shërbimeve në Bashkinë e Sarandës, zoti Pullum Halimi, në një prononcim për gazetarin Ilir Berisha, tha se po punohet dhe synohet që të mbarohet kanalizimi i ujrave të zeza. Jemi në rrugën Flamuri, ku është duke u punuar. Këtu pranë kemi përgjegjësin e shërbimeve pranë Bashkisë Sarandë, zotin Pullum Halimi. Zotë Alimi, si është duke e cërë puna këtë ditë? Po, duke ka përgjyër për ngesat që në soli në të iramve reshje që kishim, sot është një ditë e bukur, një ditë intensive punë, si në e të marat i kanalizimi i ujrave e zeza që po shikoni ju dhani kështë i abur, dhe në fund të ditës të nesërme. Dhe pasan dhe e të fillen procedurat e tjera për rrugën, se këtu ka kanale për ujra dhe shiut, në të dy krate rrugës, edhe kemi dhe kanalizimin e ujra ujtë të pishëm kë është në proces që do vazhdoj. Këtu për momentin janë duke punuar dy firma. Është firma Starbuck, që më merret me zbatimin e kredis bankës Gjermanet, KVV-s. Është dhe firma Geokonstruksion, e cila zbaton fondin e dhënë nga shtetit shqiptar, nga fondin zhvillimit të rajoneve, për vitalizimin e shëritorës. Po për sa kohë do përfundoj? Kjo duhet të përfundoj njoftimit e tabela është për 130 dit, do më thëmë përret 4 muaj e pak, po ne sinon që brënda muajt nëndorë, ose fillimi muaj djetor, ne të kemi dalë në kuotat e betonit, se basi të morojnë punime në nëntoksore, ka një shtres caktuar stabilizanti, ka një shtres caktuar rëre, dhe ka një shtres caktuar zhavori, betoni, beton arme, me një pregëm, me një rjet metalike me fjalë, për të mbajtur gjithë strukturat e tjera që ka për sipër që janë gurët mbi të cilët do ecim ne. Gjatë punimeve në këtë segment rrugor në qendër qytetit është hasur edhe në rënojat e një monumenti kulturi, i cili është një fragment muri i gjetur edhe më përpara gjatë punimeve të bëra në këtë segment rrugor në vitin 2004. Këtu ku jemi ne poshtë nesh ka dalë një mur arkeologjik. Unë nuk kam shumë njohuri çka kohë daton. Po janë marrë zotrinë e arkeologjisë, sot vinë nga qarku, vinë nga ministria, dje që nga ministria e kulturës, panë gjëndjen, do vendosin si do bëjnë, është një aset i gjetur dhe më për parën të vitjet 2004 që janë bërë punimet e kjo rrugë, kështu që do vendosin të si do komunikohet për më të dje. Ko, konkretisht, qka është zhvulluar kjo? Muri apo ndo një... është një faqe muri që ka dalë, një mur me tulla, i ka një kod caktuar se kur daton. Ndërkohë që janë lajmëruar dhe specialistë e monumenteve të kulturës për të bërë një vlerësim profesional të monumentit të gjetur gjatë këtyre punimeve. Vladimir Demaj, përgjegjës i monumenteve të kulturës Sarandë, në një bisedë telefonike, na tha se muri i gjetur është një element me tulla keramike i periudhës romake. Në këtë pjesë, gjatë vitit 2004, janë gjetur edhe disa pilastra, element që vjen kryesisht në dritaret e objekteve të kultit, të cilat janë të ekspozuara në Muzeun Arkeologjik të qytetit. Qëllimi i investimit sipas së Bashkisë së Sarandës është që ta bëjë rrugën e Flamurit më të disponueshme për qytetarët e këmbësorët, të kufizuar në maksimumin e mundshëm për qarkullimin me automjete, me një fond prej 100 milion lekësh të reja. Ky investim po bëhet i mundur fal fondit të zhvillimit të rajoneve dhe bankës gjermane KFV. Është zhvilluar këto ditë në teatrin e qytetit Kongresi i Partisë Minoritetit Etnik Grek Mega. Në këtë kongres kanë marrë pjesë dhe kanë përshëndetur edhe përfaqësues të forcave të tjera politike të vendit. Para disa ditësh, Partia e Minoritetit Etnik Grek Mega ka organizuar në teatrin Butrindi kongresin e dytë të programor. Merrin pjesë antar dhe simpatizant të partisë, merrin pjesë të ftuar dhe ministri i Energjisë dhe Industrisë zoti Damian Gjiknuri, nënkryetari i Partisë Demokratike dhe deputet në Parlamentin Shqiptar Edi Paloka, deputeti i Partisë Socialiste zoti Andrea Marto, kryetari i Partisë Bega Kristaj Kiço, kryetari i Bashkisë së Sarandës zonja Floriana Koka, kryetari i Bashkisë së Finiqit Leonida Kristo, kryetari i Përgjithshëm i Omonias Leonida Papa
Andonis Markopoulos, përfaqësues i partisë Siriza, deputeti i Demokracisë së Re Vasilis Jujakos, nënkryetari i bashkisë Igumenicës Mihal Gjika, kryetari i zyrës së minoriteteve Kostandina Bezhani, Jorgo Triha, kandidat për deputeti Sirizës, Kostandinos Mihalis, përfaqësues i konsullatës greke në Gjirokastër dhe të tjerë. Ministri Gjiknuri ka sjellë përshëndetjet e kryeministrit Rama dhe në emër të Partisë Socialiste i ka uruar suksese të Kongresit të Megës. Jam sot këtu në emër të kryetarit të Partisë Demokratike Zotit Basha, por edhe për kënaqësinë time për t'ju përshëndetur dhe për t'ju falendëruar për punën që bëni, ka thënë deputeti dhe nënkryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Zoti Edi Paloka. Mega erdhi si një zë opozitar brenda komunitetit grek. Ai erdhi si një zë ndryshe që do të mbronte interesat e këtij komuniteti. E ndjej veten të kënaqur që kjo parti pati seriozitetin dhe kërkoi të vërtetën për problemet që kanë shqetësuar minoritetin në vend, theksoi kryetari i përgjithshëm i Omonias Zoti Leonida Papa. Insistoi në forcimin e unitetit të minoritetit, duke krijuar zërin e tij të veçantë në politikën shqiptare, ka thënë Papa. Përfaqësuesi i partisë në pushtet në shtetin fqinj, Siriza, Andonis Markopoulos shprehu mbështetjen për minoritetin. Na dhëmb ne politikanëve grek për shqetësimet dhe problemet që ka minoriteti dhe përpjekjet që bën ai për të sankcionuar të drejtat e tyre. Markopoulos mbështeti idenë e kryetarit Omonias Papa se minoriteti duhet të jetë i bashkuar dhe me një zë të vetëm, sepse kështu do të zgjidhen më lehtë problemet që ata i shqetësojnë. Nën kryetari i bashkisë Igumenicës, Zoti Mihal Gjika, ka falendëruar në emër të kryetarit të bashkisë. Ai kërkoi që të rritet bashkëpunimi, se ndihma jon është të mbështesim me të gjitha forcat dhe mjetet që kemi në dispozicion për gjithë zonën. Mega është një parti me profil dhe program ambicios, ka thënë kryetaria e bashkisë Sarandës zonja Floriana Koka, ndërsa i ka uruar punime të mbara kongresit. Kryetaria e zyrës së minoriteteve, Kostandina Bezhani, në fjalën e vet përmendi përpjekjet gati 3 vjeçare që bëri komisioni për të hartuar ligjin për minoritetet. Tani ky ligj është në dorë të kryeministrit, ka thënë Bezhani, dhe besojmë që ai të jetë i predispozuar për të mbështetur ligjin si kërkesë për gjithë minoritarët. Deri tani janë dorëzuar 4500 kërkesa nga minoritarët për ndihmën ekonomike nga Greqia, ka thënë mes të tjerave kandidati për deputet në Partinë Greke, Jorgo Triha. Kryetari i partisë Mega Kristaj Çekiço falenderoi pjesëmarrësit dhe tha se është përvoja 6 vjeçare e kësaj partie e cila nisi veprimtarinë e saj me mbledhjen e mendimeve dhe opinionet e komunitetit dhe përsaktoi kështu edhe programin e partisë. Të gjitha këto kërkesa u bën bazë e programit të kësaj partie dhe përjedhoi u përqafua masivisht nga pjesëtarët e komunitetit grek. Leonida Kristu, kryetari i bashkisë së Finiqit, në përshëndetjen e tij solli problematikat dhe përpjekjet që bën kjo bashki për të normalizuar situatën, sidomos për kullotat, dhënien e tapive, mbajtjen e gatishmëritë të gjithë infrastrukturës në bashki dhe vetë administrimin e ushqyese. Pas një pushimi, Kongresi Programor i Partisë Mega ka vijuar punimet pa praninë e medias. Në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, pritet të ndryshojë numri i mandateve në disa nga qarqet e vendit. Në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, pritet të ndryshojë numri i mandateve në disa qarqe të vendit. Kështu sipas propozimit, qarku i Kukësit do të ketë 3 mandate deputetësh, ai i Beratit 7 mandate, Tirana nga 32 shkon në 34 mandate, Korça 11 mandate, Durrësi në 14 mandate deputetësh. Ndërkohë mbetet i njëjti numri i mandateve në qarkun e Vlorës, Lezhës dhe Shkodrës. Propozimet bëhen në Komisionin e Reformës Zgjedhore për shkak të lëvizjes së popullsisë dhe lindshmërisë. Qarku i Durrësit dhe i Tiranës do të kenë më shumë mandate, ndërsa i Kukësit, i Korçës dhe i Beratit do të ketë nga një mandat më pak, të cilat do t'i kalojnë Tiranës dhe Durrësit. Përkatësisht 2 mandate për kryeqytetin dhe 1 mandat për qytetin Bregdetar. Është ndarë nga jeta në mënyrë të papritur, moderatorja dhe gazetarja e njohur me kontribute dhe në televizionet tona lokale, Margarita Myrto. Saranda Televizion përcjell ngushëllimet e sinqerta familjes së saj. May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls. Be true.
Kush e ka njohur nga afër rritën, Margarita Myrto, me siguri ka thënë me vete zonje mirë, por e pa fat. Kur kishin ngelur edhe 2 javë për të festuar ditëlindjen e saj, kolegja jon, gazetare dhe moderatore, është gjetur e pajet nga prindit e saj në banesën ku lindi 58 vite më parë. Gjirokastritët kanë humbur një zonjë, dërsa kolegët kanë humbur një spikere prej 30 vjetësh për voj me kontribute në Radio Gjirokastrën dhe TVSH-n. Vitet e fundit, Margarita Myrto kishte nisur karrierën e saj në televizionet lokale në qytetin tonë. Në kuadrë të projektit përmirësimi i aksesit në informacion në institucionet publike, Instituti Shqiptari Medias organizoi sot në salën e Taverna Peshkatarit në Saran një tryezë të rumbullakët me 14 gazetarë. Në këtë trajnim u trajtuan çështje që lidhen me ligjin për të drejtën e informimit, duke patur parasysh edhe ndryshimet më të fundit të kryera në këtë ligj. Lektori Ilir Alijaj, i cili është edhe autori botimit që ju shpërnda gazetarëve të pranishëm udhëzues praktik, bëri një prezantim të ligjit për të drejtën e informimit dhe modalitetet e tij. Gjithashtu u trajtuan problematika konkrete që gazetarët hasin gjatë kërkimit të informacionit pranë institucioneve publike dhe marrëdhëniet me përfaqësues të këtyre institucioneve. Një tjetër çështje që u kushtua vëmendje posaçme në takim kishte të bënte me përmirësimin dhe formalizimin e formulimit të kërkesave që u drejtohen institucioneve për një transparencë sa më të madhe nga institucionet dhe një informim më të gjerë të gazetarëve dhe publikut në përgjithësi. Gazetarët e pranishëm ishin aktiv në shprehjen e mendimeve dhe sugjerimeve të tyre në praktikën e gazetarit të terrenit dhe në raportet e tyre me institucionet publike. Ju flet Radio Gjirokastra. Ky zë i dashur për dëgjuesit e jugut u shua sot krejt papritur. Unioni Gazetarëve Shqiptar, Unioni Gazetarëve të Gjirokastrës dhe gjithë kolegët gazetarë që kanë punuar dhe kanë ndarë meritën për pjekjet, gëzimet dhe hidhërimet e përcjellin me dhimbje këtë ndarje dhe shprehin ngushëllimet e tyre për familjen. Rita ka mbetur si legjendë dhe do të kujtohet për zërin e saj radiofonik, të plotë dhe me timbër krejt veçantë. Ajo nuk do t'i mungoj vetëm studios dhe mikrofonit, por gjithë kolegëve, miqve dhe bashkëpunëtorëve. Lam të mirë, kolege jon. Lam të mirë, Rita Myrto. Saranda Televizion i përcjell familjes së saj ngushëllimet e sinqerta. Ditën e tijshme, biblioteka në përbërjet e qendrës kulturore ka zhvilluar një aktivitet me nxënësit e shkollës 9 tetori me rastin e 80 vjetorit të lindjes së akademikut të njohur kosovar Recep Qosi. Në bibliotekën e qytetit të ditën e tijshme u zhvillua një aktivitet kulturor me rastin e 80 vjetorit të akademikut kosovar Recep Qosis. Ky aktivitet u zhvillua në kuadër të ditës ndërkombëtare të tolerancës. Në këtë aktivitet morën pjesë nxënësit e shkollës nëntëveçare 9 tetori këtu në qytetin e Sarandës. Kozeta Idrizi, përgjese e bibliotekës, u foli nxënësve për akademikun Recep Qosia. Historia e letërsisë shqipe, historia e kulturës kombëtare, historia e çështjes shqiptare kanë gjetur në veprën tuaj një mendje të mbretë dhe një kuraj të fortë që i ka përshkruar vitet e dekadat me koherencë e devotshmëri. Feride Papleta, e vërteta dhe e drejta gazetare, e vërteta dhe e drejta në veprën e profesor Qosis janë vlerat që i japin kuptim jetës. Qosia ka pasur vështirësi për të bërë të njohur te kolegët shqiptar shkencën e tij letrare. Qosia në vitet 1968, 69, 70 ka folur për konceptin letërsisë shqipe si një koncept të gjerë që i ka bërë një periodizim që lidhet me natyrën e saj të qëndrueshme, me vlerat estetike të ndryshme nga ai politik që ishte e vështirë për periudhën. Për atë kohë, për vitet 60-70, që ta shkëpusje nga ideologizmat e kohës. Aktori e qendrës kulturore të Sarandës, Valentina Boçi, interpretoi disa poezi për të pranishmit. Jeta është një mundësi. Kapërik. Jeta është bukurit. Admiroje. Jeta është bekim. Shijoje. Jeta është një ëndër. Realizoje.
Jeta është një sfidë për dalloje. Jeta është një detyrë për mushe. Jeta është një lojë, luaje. Jeta është një diamant, kujdes. Jeta është një pasuri, ruaje. Jeta është një dashuri, gëzoje. Jeta është një mister, zbuloje. Jeta është një premtim, mbaje. Jeta është një trishtim, kaloje. Jeta është një hymn, këndoje. Jeta është një luftë, fitoje. Jeta është një aventurë, kaloje. Jeta është lumturi, mbërije, meritoje. Jeta është një jetë, mbrojë. Edhe nxënësja Reida Koçi, antare rregull të bibliotekës së qytetit, a recitoi për të pranishme disa poezi të poetit kosovar Adem Zapluzha. Mbrëmë, si në ëndër dëgjova, kërkullimat e para dhe të fundit, me nga shërim të qanë një zoshtë të natës, ishin lotët e një kohë dhe rash. I dëgjova edhe shkirit e putrave të kohës, kalonin bi gjymtyrët e një beme, era lehta si dhe daton të bisqet, sa të lumtura dukesh rënjët, shete lys. Eh, kjo ishte puna e mbrëmshme, kur pahiri, era hyri në dhomën e gjumit, kur se sot, nga gjymtyrët e saj, njerëzit përndërtojnë në ndra të pare realizuar, shikoj brishet e lumit dhe një bark, më duke si një imazh i parë dikur, sot gjërat pas kanë ndryshuar, sa shumë etje basta për barkë të bëhizur. Aktiviteti zgjati për rreth një orë me recitime të ndryshme ku ndërthurën veprat e akademikut Recep Qosia, shkrimtarit Ismail Kadere, si dhe thënjet e Nën Terezës. Ky aktivitet renditet në vazhdim me një serë aktiviteteve që Qendra Kulturore e Sarandës, Biblioteka e Qytetit organizon për nxënësit e shkollave ku pjesëmarrës janë edhe aktorët e kësaj qendre. Nderuar të rishikues, ndoj që edicionin informativ të ditës së sotme, ne ju falenderojmë për vëmendjen, ju urojmë shikim të këndshëm të programit në vazhdim, miru pafshim në edicionin e radhës.